Shkoni, kërkoni të ulim të ulim e bisedime me presidenti vetë, do rriqet dhe apet vakanca. Okay, dhe Gjusi, do më thuash një gjë. Base kamës, do më thuash një gjë. O, pa tjetër. Këtë do mbrojti parlamentin që sulmën demokratët, apo demokratët që sulmën parlamentin? Parlamentin që sulmën demokratët. Nisa se, nuk e mua vesë të mesaj. Demokratët, jerë që ta dish mirë zotë e nuk sulmën kur parlamentin. Po, mima, në fojza, në fojza, në fojza. E kanë bërë, që të flasë. Bravo, e fasë. Demokratët e kanë bërë këtë. Apo, së më përpaj që gjithë dakord. Studentët liberator, 1990, Azem Hajdari. Po. Studentët tani, liberatorët, 2018, ja ku është, Jon Grabocka aty, se ka marrë pa qëllim sonda aty. Mm-hmm. Edhe studentët e ja ku ke studentin aty. Po, po. Edhe ata që vazhduan demonstrimin e fort kundrejt Ramës, i cili për pak vuri diktaturë dhe vendosi këtu gati regjimin e Pinochetit. Unë i thash një ditë që ti nuk mund bësh kolonel Gaddafi. Ja përsëris prap. Edo, s'mund bësh kolonel Gaddafi, apo jo? Qartë, mos e di. Se vati në parlament u bëj. Atëre, po prandaj vajta unë për të ruajtur ekuilibrin. Po çfarë do të lumt po? Patjetër, që mos përplasen dy forca në gjatë. Ora, po me listën e bashës ti je më i zgjuar, ti të flasësh, ti të gatmosh. Çfarë thua mo?